الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده وحبيبه ورسوله Lafdi është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, të cilin me merit të adhurojmë dhe me merit e lafdrojmë. Vetëm tek ai mbështetemi dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. I dërzohemi plotësisht urdhnit Allahut subhanahu wa ta'ala, mbështetemi vetëm tek ai. Salavatet ja qem selam të dashurit ton alaihi salatu wassalam, i cili e ka qartësu këtë fe, këtë din, e ka qu emanetin e Allahut në vend, e ka prediku dinin e Allahut, i ka tregua ümmetit deri ditën e kiametit, në ka tregua deri ditën e kiametit, se kush e man këtë rrug e fiton xhenetin, kush devion e humb dynjon dhe ahiretin. Dynjoja gjithmon nuk është e askujt, duket në synë të parë e lezetshme, e këndshme, por nuk është askujt. Kanë jetuar në te me mija vite, kanë jetuar në te pasënik zëngjina, kanë jetuar në te fukara, kanë jetuar në te zulumqar dhe të drejt, krejtë kanë lënë edhe në alam. Mirë po, inteligjenca e njeriut për tërë shekujt në këtë bot, sikur që ka pas njerëz të mirë, ka pas edhe të këqi. Edhe sot, sikur që ka njerëz të mirë, ka edhe të këqi. Armiqtë e fesë e Allahut, veç mas të dinit islam, e sidomos ndaj Kur'anit dhe sunnetit pejgamberit, se s'kemi qeter dinna Kur'anin dhe sunnetin e Resulullahit, veprimtari, i thënë sunnet veprimtaria, praktikimi i Resulullahit në këtë din, qëto dy burime kemi, kanë sulmus dhe armiq të mdhenjë, për arsye se shejtani i ban për veti këtë grup njerëzish. Ja ayyuhal ladhina amanu, Allahu na thret premisht atin qiell, inna shejtana lakum aduvun fattakhidhuhu aduva, shejtani është për ju armik, edhe ju konsiderone për armik, jo për mik. E thret shejtani grupën e vetë për të bon për gjehnem. Prandaj, o vlazer musliman, o gjematin ndëruam, o djemë të ri edhe më të vjetër, sa njeri vjell kundër dinit Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk mund shme marë me mendë, se shumica e njerëzve janë kundër dinit Zotit. Pak janë rrugt Allahut që e ndjekin. Shikoni ju në familjet e juja, a jini të islamizuar individualisht, apo jini të islamizuar familjarisht? Se cili le të shikoj e juve të gjamiave, për ju thamë, a jini kretë familja në islam,
se cili thot, jo baba jem s'falet, nëna jem s'falet, vllai jem s'falet, motra jem s'mbulohet, nusja jem s'dimeron seqde, gruja jem s'falet kur, se cili e ka këtë problem. Pak në rrugë të Allahut qëndrojnë. Wa kalilum min ibadi shakur. Mirë po, si do qofshin rrethonat ndaj nesh, si do qofshin sulmët që marrin ndaj islamit, nuk neve nuk na vjen risi, nuk është për neve çudi, se kemi mësuar në Kur'an dhe në fjalët e pejgamberit se do t'ju armiqsojnë juve sa të ketë ditë dhe natë. Ato e dim. Edhe sot politika kosovare na sulmon, edhe ato e dim. Edhe individualisht deputete, partijashe, ku diun, na sulmojnë drejt për drejt. Edhe ato e dim. As një du, ama as nuk duam me ndëgju. Për çka duhet me ba? Duhet me punu. Duhet me mësua dhe me dit. Me mësua argumentin ku po mbështetëm i na që po folim. Mëst folim me fjalë çajtoresh e rrugëve, apo me fjalë të rrugëve që ka mësohet dëgjohen nga rrugët, po të folim me gjuhën e argumentit. E për me fol me gjuhën e argumentit, ti duesh me fol, po nëse s'ke lexue s'dish argument çka është. Me kokë forci nuk mahët asë një sent. Ma i miri sent është gjuhë arsyjes dhe gjuhë argumentit. Prandaj po ju thamë në çdo gjuma që të lexoni më shumë. Kretë lexojmë edhe unë bashkë me ju. Sa herë dalë këtu mundohëm të pregatitëm, mundohëm për të rjavën që ka dhe të bëjmë, vallahi. Mundohëm se jo vetëm këtu në gjuma, po ka shkëm në për tribuna, në për organizimet të ndryshme, që ta folim gjuhën argumentit. Ose popullor që na them vendion, fol e ma mushmenden me argument, fol e ma mushmenden, me bind atën që ka po e thua. Nuk kanë kjo me të fort, a ke pa kur dy palë ka një herë në për oda, kur zihën është kështum, e së është kështum, gati-gati, qohën mu reh e mu vranë me zveti, asë një në palë s'ka gjuhën të argumentit, po ka gjuhën e kokëforcis dhe të arrogancës. E kja gjuhë nuk hanë bukë në fejnë tonë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ne i ka do të mamë senet e ka edukua ymetin ne ka edukua ymetin argumentet e tia pas nuk kanë të vdekur derë ditën e kiametit Kurani nuk bje poshtë se on fjale Allahut subhanahu wa ta'ala kurse fjalet e pejgamberit i cili nuk flet nga dëshira për nga inspirimi Allahu që ja ka bon. Do më thonë, fjala e pejgamberit on profetni. E profetnia, si kur që thonë të tjeret apo krishteret, ata mendojnë që profetnia fitohet, profetnia votohet, profeti zgjidhet. Jo, në islam, nuk profetnia as nuk fitohet, as nuk votohet, profetnia as nuk zgjidhet me vota, por profetnia vjen prej Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu i ka dërguar pejgambert e të fundit e ka dërguar Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. E mas Muhammedit a ka profet? Disa prej shqiptarve tonë, kure në pan vetin pak si të fortet nalt, filluan ta profetizojnë një një qetrin, filan një profet. E kini ndëgjua këto, mos t'i trazojmë dhimbjet e vjetra ka njëherë. Se e kini ndëgjua këto, une vetë ju kam të reguar që tu juve në gjuma. Allahu qoj profeter, prej profeter e zgjodhi filon falanin. Mas mrami një deputet parlamentit tonë atëhere banë profet. Me që si pralla me dalë para juve më folë, e s'pë duem në të shmimarë se turf është për neve. E një popullë si na, të cilët e kemi trashigua këtë din qinda vjeq. Mirë po, që të qind vjetin e fundit, pra që të shekullin e fundit,
jenë bë larje dhe shpërlarje mbi kokat tona. Alkoholi është futur popullit. Kurvnia jo qelë në popull. Hajnia o qelë në popull. Krimi përzhvillohet në popull. Krim përzhvillohet në popull. Edukata, asë vindut individuale, asë ajo familjare, asë ajo shoqërore, nuk është në nivelin e duhur. Baba dhe nona nuk respektohet. Gruaja nuk nderohet. Fëmiu nuk edukohet. Prandaj i gjone, po aty jam të rinë Facebook të shqeqitën, fëmin në pejë që hanë maca. A se patë, unë e për i shok këto bela, ju pëse s'po i shihni. Unë e këto bela, po mi tregojnë tritë, se unë e kretë sëdimi i pa. Mirë për që të kam material. Fëmija e i braktisur 2-3 mujsh, po e halë macat nëse kak, në rrugë. Allah, Allah, qka erdi koha, pëse? Këto duhet me këqyrë, jo me këqyrë, ko gjuna kështu? Ja, gjuna, ja, nuk kam prej kësaj qështu me këqyrë ti me dy fjallë. Kja është lindja ardhur e lindun kopil. E ku me quaj? A me quaj babës e nanës e ku me quaj? Apo në kontë bërlogeve me qëtë. A i nuk o i pari, unë 2-3 herë këm pa në vërës të Karabash Baba, atje ku kam shpinun, të vërrezat. Unë këm pa atje 2-3 herë fëmi në vërreza. Edhe lushim fëmi, sa si fëmi, para 35 vjetë, kemi pa fëmi. Ha, ka vinë këto? Vinë këto sepse o përhap zinaja, o përshë hap zinaja kurvnia në përshtepia, është për jenë bon Prizren në Kosovë me qinda shtepi publike, shtepi të kurvave, se publike s'pedin gjithkush qka është, publike shtepi rëspilëkësh, shtepi kurvash. Alkoholi ka kaplue, vjedhja jemi shpal shteti Mahajduq, Kosovarët. Olon namazi, është lën Ramazani, është lën respekti i babës e i nanës, nuk nderohet gruaja, nuk edukohet e vladi, nuk e duan hoxhallarët, këshillat tona populli nuk i don. Rrehen dhe përqahen në mes veti, studentat në për universitet e ishin i vetë që shkojnë. Një levizje vogël e pat vetë për rektorin që ka u bo për e dujave, i zvaritën, i zhagitën, zhak, bënshkuj dhe femra. Jarëp, jarëp. Ju jini tri, po i tham unë e dikuj që është si babë, si unë, moshtime, ti me e pa e vladin tëndë me të zhagit halkit rrugëve kështu atë vjen heshëm, kush po të zhagitën, vla jëtë për zhagitën, pse? E vlad jot pa uniform, e vlad jot me uniform. Ngri e zhaka ta. Pse, pse për e lip të drejten e vetë. E masi erdi koha, atëher rektori për dhe të unjapu dërheqje. Po pëse s'da dërheqje me vakët, diri sa su rehen dhe da në nëzonë, sa su zhvarit në zhakë. A pa tash në Ukrajinë, qka u bon, kret policia ukrajinase, u përullën para dëmëstruzve. Në shenjë, kërkim falje që ka ju bëmë për dy javë ditë. Që ka ju bëmë, për pse ja ju bëmë për dy javë ditë? Kushe paguën gjakën e tyne? Kushe ullë hidrimin e tyne? Kushe stabilizën gjendjen e tyne? Ata kanë vdekë, kanë shkua, u qërrua, kush u qërrua, u shurdhua, kush u shurdhua, vdic, kush vdic, u grith, kush u grith. Ta është për ullu gjithë ditën. Kote kemi na sot pëse shkem të vërezat e dëshmorve, e familjet e fëmijët e tyne nuk i këqyrim, veç aty në ju thëjmë lavdi, lavdi, kote është aja, s'ka nevoja i ti për lavdin tënde, lavdi, lavdi, këne vidhë së tër vidhë, ti përshke ka ti të dekim i thënë lavdi, e të zmarë më zvidhë, knena mëre, ti lavdi, këne, na mëndë që aty në jetë o vjedhë, knena, një përmendore më jabon 20.000 euro, e bësh 200.000, 170.000 vjedhë, ishtë tipi dhe ke lavdi, renagji, renagji. Gënjështar e gënjështar, trahtar e trahtar. Që shpo thoni ju gjëmat? Thoni e stakëfërullah. Për ullë në kokën, për e mërnisë, Allahut thoni e stakëfërullah. Ja, Rab,
Ja Allah, ne udhëzo neve, me neve ne udhëzo dhe të tjerët. Familjet tona i ne udhëzo dhe poplin tonë udhëzo, ja Rabbel Alamin. Bëhu një modest para madhnisë Allahut. Ai i ka zemrat tona ndurët e tia, e ndryshon në robin ka donë. Allah i në ndryshoftin gjendjet mirë, ja Rabbel Alamin. Kështu një në vetin. Se njeri ju kur vhin pushtet e kurbonat i madh, i hip qibri, se shejtoni e ngra, e pumpatën shejtoni, se kërun tash, kjeni të mua kret, me fol, naren livad, qka të mbjerë në kryu, qka të mteket, pse, se kjetini të mua tash, apo ju kujtohet për e pak kohë Gaddafi, shkaj se kjo poplit e vetë, kam ju zanë qyshe në qyshe, shtëpi në shtëpi, së kakër, së kakës, kam me avlon venin poplit vetë. Mas mërami, si qeni prej kanalizimit e nëzorën një qenë, që jë thejke mbreti mbretrive të Afrikës, kontinentit. A po atë kretë. Vë me lë hajatë të dunja, mi lë akhiret illa kalil. Dënjoja, kur gjonës është kërshi akhiretit o vlaznit e mi. Kur gjonë së është dënjoja, ka shi akiretit. E hupish dënjon, edhe e hupish akiretit. Allah ju fërcoft. Do t'i marim dy fjallë të pejgamberit e t'kemi dobi i nasi musliman. Kush doje, qka do të në të në thot? Cili politikon, qka ti teket në të në thot? Qka të dojnë në të në thëjnë? Sa është fare më rëndësi se ju kanë thonë edhe para neve. Na të qëndrojmë në rrugë të Allahut, të amësojmë dinin e Allahut, të praktikojmë dinin e Allahut, kjo obligimet tonë. A obligimet që armiqve dinit islam, që a ja u jep shejtani ato obligime, le t'i majnë për veti. Në hadithin e parë, thotë Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, khamsun minel iman, men lam jekun fihi shejun min hunne fela iman e la. Pas gjona, janë prej imanit. Kush nuk e ka njo prej këtyne, imanin se ka. Javash do t'i mësojmë, që ti mam pak në mendë, pak nesër një YouTube i lexoni në për internetet e juza. E para, me ju dërzua, me ju bon teslim, urdhnit Allahut, gjellë gjellalu. Me ju dërzua. Ja, Rab, ti që ka në ke urdhnue, na të dërzohemi ty plëtsisht, i krymë urdhnat tua, ja, Rab. E para. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'anin famlartë për këtë thët, Fela dhe Rabbik. Shiko që farë ajeti? Fela dhe Rabbik. Jo, pasha Zotin tantë. I betohet Allahu Resulullah i të thët. Fela dhe Rabbik. La ju uminun, zbesojnë të mamë. Hatta ju hakimuk, deri sa ty nuk të kanë gjukatës. Fima shëgjere bejnë humë. Thumë me la je gjidu fi enfusihim haregjem mimma këdëjit. Pastaj në shpirtat të ty në bahën të pastër, nuk gjenë asfar u rejtje me gjukimin e drejtë të andin. Vë ju sellimu të slima edhe i dërzohon urdhnit Allahot plëtsisht. Na i dërzohon i urdhni Allahot plëtsisht. E besojmë Allahon një të pashoqë. Alhamdulillah, thani. Alhamdulillah, thoni, lagën e gjuhën me fjallën, Alhamdulillah. Ajna ka ndorë, ajna i ndryshon zemrat tona, ajna i ka falë jetën, ajna ka falë vdekjen, aj ka më në rinjallë, edhe aj ka më në bon rahmet, insha Allah, edhe më në futë në gjennet. Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam i thëtë Muadhi ben Gjebelit, radhiallahu ta'ala anhu, djaliri ka qenë Muadhi, O Muaz, sa lebejke vë saadejke, ja Resul Allah, urdroni, o i dërguar i Allahut, urdroni.
Tha, o Muadh, a e din çka e kemi në hak ndaj Allahut? Tha, Allahu dhe ti e din, ja Resul Allah. Tha, i kemi hak Allahut që të adhurojmë vetëm ata e mos të i përshkrujmë shoq kur fare. Ma vonë, tha, o Muadh, tha, urdhnoj, ja Resul Allah. A e din sa Allahu neve çfar haki na ka? Tha, Allahu e din edhe ti, ja Resul Allah. Tha, Allahu na ka hak neve, nese nuk i përshkrujmë shoq në adhurim, më na futë në xhenet dhe mos më na dënua. Allahu na futë në xhenet e mos na dënoft. E para kike. E dyta, ar-ridha bi qada'illah. Me qenë të knaqun me caktimin e Allahut. Çka të bëjmë që s'ka shi? Çka të bëjmë që s'ka shi? Hajtë, çka të bëjmë? Ndojtë kur, ndojtë kujtë e shiu. Natyra që natyra, natyrata, natyrate, natyrute, latinate, s'ka. Natyra, natyra, nëna, natyr. Qështu komunistat shqiptar, marxistat shqiptar, materialistat ateistat shqiptar. Allahu në Kur'an pëthët, thua ju ti o Muhammed, në suretul mulk, kaptina el mulk, ajeti i fundit, kul araejtum in asbaha maukum gauran, faman jatikum bima imma'in. Thua ju, nëse Allahu ja humb ujin në thellësitë e thellat e tokës, kush ju sjell ujin juve? Për 3-4 nete në televizor, se këto probleme tash mu po më interesojnë shumë, edhe juve po ju paraqes gjithë, po thot një prej këtyne të ujit, hidrosistemit, kemi hinë në disa vende në gërmi, kemi thelluar 150 metra thellësi. Më së pëdilni të gjekicenet. Sa hala ka thelësi të pusht. Po Allahu kur nuk jau qënë. Kanë dalë në përbjesh këtë gërmis, mi lypë qëtë qeshmet e vogla që kafshët pinë, lepra të dhelë, në qëto mi mlele me mush badovëcin edhe batlavën. Ma ato jo batlavën, as baklavën së në mushish me shërbet, se jo batlavën. Ani shka për thonë, anë ju, me juve, shka për i thamë unë këti poplit? Unë me juve për i thamë këti poplit, këthen ju Allahut, Allah ja u qënë shiur. Boni të u bëj stikfar. Pëndohoni. Hajtë pëhecin rejtë gjithë dit. Gjithë dit kërpëqobin për thamë, a inshallah shi, ja rabi. Hajtë inshallah shi, ja rabi. Ja rab. Dje bona një rrugë pak më të gjatë, ka përshkoj s'po ecet pi erneve të ndyta. Në autostradë, në rrugë tjera të qyteteve, për e nishë erën e keqe, s'ka ujë. Ja Rabbi, Allahu Gjelle Gjelaluhu, po thë duhe gjealna minel ma i kulle shej in hajth, e na bëm me ujin gjdo gjënë të gjallë. Ja Rabbi, Allahi na i falë të gabimet o vlazë. Prej gabimeve tona, o në alpika e shiut. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, që të bëjmë tobe istikfar me gjithment, me familjet e juja, kretë bëni tobe istikfar, kretë punoni, kretë ledzoni, kretë në rrugë të Zotit, bëjmë tobe istikfar, Allah i na i falë gabimet e na qoftë shiun. E treta, e masi kemi shumë të shkrume, me këtën për e përfundajmë, se sot një avë pak ja u kam zgjatë më tepër. E patëm fjallën, pes gjëra, kusht një për aty në e hup, s'ka iman.
ato duhet 50,000 pas për me pas iman. E para ke më ju bon teslim Allahut. E dyta më u knaq me caktim të Allahut. E treta masi këti krym punët tona që i kem i obligim me i lanë dorë të Zotit. Ja Rabbi, ti e di çka bash. A kuptuat që të tretën? Me i dërzu punët në dorë të Zotit. Qësh? Po të vem koka, po. Bismillah, pije një hap, një kokër, edhe thuj, ja Rab, ishallah më kalesh. Jo me marë receptin, me shkrua dhe me lonë që aty më smi barë hapët. Ose me shku ju qeni në shkolla, ndorë të Zotit jemi. Ja, ja, punon ja 5-6 orë në ditë, e mandej mshile libren, edhe mandej ndorë të Zotit. Jo me shku si qoran ti në shkolla, ti ndorë të Zotit. A shkohet kështu, hajtë kalëzë. Ose me ardë dikush, që i këm pa unë e këtu, kërë konë gjamia vjetër, ta shio se u bon dritarja e naltë, e kësaj mashtruses këtu një farë, a ka vorra të se di kërkush, rena ajo. Po ata që besojnë në vorë e në tyrbe, vinshin para luftës e ka pas dritarën poshtë, e ja vi e qelke, për nxë aty të dritarë, e qelke librën e ja vaj këtë qështu, qëll një faqe, bon qështu, qëll një faqe, unë e di shë është ka po banë, që që pëtëm, dhe është ti e banë e fotokopje, kjo të shi banë është, fotokopje e banë e librin, këdhe të sen të marim, këtë bja që kalëzësh ati pëngjeres, për shka bështë, me më pyjtë të mësusi, ma letë, me kaluë atje, ama kjo kish pasos bataria, pi këtu se kapke në shkollë të naltë, se ne kish kalu, se s'ka bataria pis larkit s'pjanë gjithë, e me kësi gjahiljet, Kosova nuk ecë për para. Allah ja u pastrofët besimin. E sot pejlon që të trijat, sot një avi vazhdojmë edhe të tjerat. Insha Allahu Teala, e lusim Allahun të nej falë gabimet. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, ti bëjë rahmet prindet tanë. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, te i udhëzoj familjet tona e vlat tanë. Ja Allah, udhëzonaj familjet tona. Ja Allah, mushje u menden namazin të falit. Si të bjerë në seqde, vreni o vlaznit e mi, vreni të gjithë kur bini në seqde. Nëse e ki për Allah, vreni, jo qdo hera, do një herë, kur të biesh në seqde, s'ki qef mu qupi seqde, iq. Se di shku ju ke përkull. Vreni aty gjatë, sabahit drekës, akshamit, natën, nëse falish, në gjumë, ato ti e di shkur je. A kërsi e në tamam në obligim, kërsi e tamam në adhurim, thua është kësh hoqa për ma gatë seqden, të shkonë se shejtonit në cmonë në gjëska. A kërje e tamam, e din vetin që e për e madhënisë Allahit, duke të seqdja e shkurt. Këna që është bish seqdës, dish mu qupi seqdës. Allahu Gjelle Gjelalu ne bëft kabul seqdët tona, ja Rabbel Alemin, ne bëft tobët, pëndimin tonë, ne i pranoft Allahu Subhanahu wa Ta'ala, edhe ne qoft shivin bereqet, insha Allah Ta'ala, akullu kauli hadha dhe estagfirullah li velekum, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, et ta i bubina dhembi kemen la dhembele, a i që bën tobe, pëndohet prej gjunaheve, pastrohet si mës me i pasbon, bën një tobe, Allah i na pastroft. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ky din, kjo fe është ndorë të ati që ka që usë ndorë të eme. Unë kam më dhonë logari, kam më dhonë logari qka kam kry, qka s'kam kry. Amo ky din është ndorë të Allahut Gjelle Gjelalu, që shëfërcon Allahu ajedin. Po unë një shembul, po ja japi shumë të freskët. Dje, jo ma herët, dje, namazin e i qindi se këm falë në një lagjet e ferizajt. Namazin e i qindi se këm falë në një lagjet ferizajt.
Kur ta lonshat urën për shkup në kratë djasë, për do këtë një minare, i qinia në zunë që aty, është dhe që kemë të falim i qëtë. Shkua me kishtë në reqë një motër muslimane e Katarit, 200.000 euro i kishtë dhënë atë gjamin, e kishtë financua jo motra prej Katarit. Allahin gjenet ja qofti arabi ato shka ka shpenzu. E tokën kush e ka dhënë, një 75 vjeqar, një 75 vjeqar, 75-67 qështu, s'kish kërkant. Vetë po jetonte me një kiosk, drasave, ku jo kanë bunuat ndihmat humanitare, ku o s'ka për fukara, ku ka vu. Po ja u japë këtë vend, edhe jo pak, 40 40 këtë vend për gjami, aty ishte 20.000 euro ari. 40 ari bëjnë 800.000 euro pare. Po ja u japë këto, po dhe me kusht me punu këtu me medrese. Me mësuën zonsat. Një plak 77-8 vjeqë. Jara, po thamë, i kanë thonë, masi ti e ke bon këtë punë të madhe, po ta nëreqim një shpi këtu nga të gjamisë. Jo, tha, unë jem suën qatë trafikën e vogël, kënë e kanë bon humanitare, qatë i për e kaloj këtë jetë, se jetë ashkoj. Për e kaloj, mos për e ndroj vend banimin në dynjo, ju vë ju koftë kjo. Po thamë, jara, po. Një plakë, 40-ari, sot zorë është me gjithë 40-ari që i falë për gjamikush. Për para ka pasë, më sot 45-ari ti falë ose fiqë. 5-ari shumë, më ziki e 3-ari më si janë shumë ju duke. 40-ari. Po thamë jara, i kemë thonë, e jetë banon, ta marim një shpi këtu afer, që tu të gjamia, 40-ari. Ka thonë, jem suët e ajo kioska, i kam shok të ati në rrëth, për kaloj edhe sam kam e tjeta e dynjons që tu, edhe vdesë, veç me kusht aty gjamin me drese me pas. Kret, lëgja o hjeshua me ezanin Muhammedi për jati vendit. Allahu Gjellë Gjellalu hu për e merë robin për e qetë në akiret, për e merë robin se 80 vjetë si të afrohësh veç u ka afrua akiretit, për e merë robin me një punë të madhe për e lenë dënja. Allahu na mundsoft edhe neve me lonë pas veti diçka, që me të cilët vazhdojnë se vapjo dhe pas vdekjes tonë. Inë Allahëve me lajket e huju salluna alen nebi, ja ejuhe ledhina amenu sallu alejhi wa sallimu teslima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallejt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, ve barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barekta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, inneke hamidun mejid. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزي إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونستغفرك ونتوب إليك يا أكرم الأكرمين اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون